E nëse han bukë e ki. Di krejt. Jeta. E ki. Sa fit me jetë. Qysh e ki? Po e ki. Ah. Lëvizë sa dush e kina. Edhe nëse s'han, edhe nëse han, Po, duhet pa tjetër. Duhet, po, pa tjetër. Ton. Ka do fshime. Ik ma ik. Ik. Pa në ma bëni masazh. Së di që masazh. Unë pak për lakë. 2 minuta. O, vllai madh. Një tajlandez, bre. Maru, bre. Po. Në që ka një histori me një tajlandez, po. Jo, Të një shok jam. Shit, ky ka qotë të pasë më. Buva, më, pasë një të mësate. Po shihet, në farë. Klodit prekja këtë botë. Shihet që e Hajtë butë edhe mu një se di që shumë. No, lëndynë është bure. Po edhe unë jam shumë i koqet. A do të thotë që ke muskull? Jo muskull, po je... Jesh. Po, është i koqet në shumë. Po ne që jemi shtrirë kështu. Vëndri, hey, Hajde mu brut. atë kërsiti? Të lutem kontrolloje mikrofonin. Hajde mu bro. Po tani. Hajde gjytina se tash e punë. Po. Hajde mu. A më të gjonë? Forte claro. O, qa ti? Okej, hajde këta është tash ti. Mori hopa. O, po, po, ajo. Qysh për që këtë në po? Mesi, kërc. O, dio. Ka talë me kom. Kujdesit. Des, më që që ka. Shi. Unë kam frikë, unë se bëj do të atë. Per carità. Që që, Toni, Toni, se jam Benita, tanë. Darë se të të shtu. Po, kere apo? A më pa Mori ndaj. vrull. Koko. A kërsite? O, miki, koma. Hajde brut. Jo pak. A, pak, se kisham. Se Jo. kish një pjesë, po. Hajde se jam i bloku më brut për se videove. nevojë, se ta këshillën të, no, mirë. Hajde deri të tonë. Enveri. Si kërsite tani të uqë. Ja, Ko, edhe. Hajde. Aha. Ja, ti boti, ti e kish punë mirë. Okej. Ja. Kërsiti pak Nga e se. kupton. Dy muskujt që janë kështu lateral. Kolonën. Po, kolonën, okej? Këtu ki do të thonë ki vertebrat. Ki edhe onozat. Okej? Që ku ti prek çdo që e din. Çdo e keni bllokes, ta bëjmë ashtu. Okej. Okej, që çdo e keni, jo? Qa është ajo? A i kërsiti? E do të kërsiti? Kaco, a do më kërsa se që dhe mua? Po, më. Hajde, rvijemi të rjesht. Shpejt. Po, nuk kam drejtë, kështu dalë në zarë. Daj. Ti e je steropata. Si quhen? 3 muaj ditë, kom po. He, Me ka të histori Kjo është gjë serio. serio. Okej, ç'të e keni. A vjen në brut? Okej. a kërsiti e do? A i tu tall. Po pse s'dëgjoj unë? Se jo se këtu ka Pra, pra, po kur jeta i krevati si ja bëra ajo kra. Po se aty një pak më shumë, po këtu ka shumë që e ka zhurmë aty. A ma mirë Ja, se pse bojnë. Mbaroj e di? Po vetëm qafën, po No, no, qafën pe keritan me kut zverkun Sa është qafa, po që të naltë. Qafut. Që të naltë është. Edhe që tu kap, edhe me të krak. No, no, no. E do me bë? Hajde hin aran tash. Hajde shpejt me mua. Ani ktheu kështu. Hajde. Do e bësh? Vazhdon duke u kthy? London e zyri gjumë. Hajde. E këputet ti. I ku do që... Qa? Qështu? A me qofë? Jo me qafë, po me këtë naltë. Hajde. A gjeta? Me t'ja mikrofonin. Prit. Brut, prit edhe herë mirë se po. Po. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Prit. Jam të njështë. Okej. Hapenin. O, dio, më treme. Ti ça më gjujte? Për me mi. Ta është, e çfarë? Çfarë bu po çfarë po bu të ki? Po? I frikshëm. Okej, çështë. Okej. Nuk është e frikshme. Nice, me të parën. Oh my God! Nice. Oh, zot. Mu qafën jo të lutem. Po, e. Veç shpinë. Çfarë është lirimi? Po kam mikrofon. Më duket, Shife çik. Amo kështu dur të shumë dangerous. Dush me majtë kështu. No, no, ti preokupa. Kështu. Nice. Veç mos më bëj forcë më thyn në mes. Jo, nuk jap forcë. E, bëj vetë, dhe di ti e di, hajde. Okej. Oh, oh, dio! Veç dush me hiq këto. Po. Të do prit, prit, prit. E kom Po, po po, di, si di. plan program, unë me bo këto... Ti duhet të ti duhet hapësh në kështu centro di masazhi. E kam sa më gjortë me. E pra, hajde. Weakest point, e? Kështu, e? Po qafa si duhet ta bëj? Që është të shtëtë? Sleep. Why don't wake up? Ua, e pas ka Does your boyfriend know that he's your Keq? boyfriend? No, you did that? Si No, I dreqi. didn't. Si e kam? E why you manipulate? O, mos më vrani. Me Pash- frymë. Prit, Se s'unë pash dite. zotin. Më thuj çka ka njërë. The other one. Um, Okej. your info almost ran Oh. out. If new info come, or if they don't come, you take baggage and leave. Këto e ki. Qa shef? I shoh dy. Gjë tani. Një. Oh my God! Edhe unë jam dhiva. Jo, jo, kraun, jo. Kol Jo, ka krau, proprio. veç se... Ah, okej. Okej, këshërë, tash tani, po but. Unë se shoh dhe se unë se kam... Mos më bëri please. Oh. Qa kam? E do, mos më prek. E do, please, se ti më prek. O do një me më put zemkun? Yeah, dhe. Mos më put një, se është edhe krishtlindje, please. Nuk dua të frihem. Hajde, merr frymë. Mendoj që i tu fjet. Tuni e la muhabetin në gjysë. Po, më fal. Se kam... Dol që merr frymë të lutem. Po e di se di pse më E, shumë. Ane, se nuk muj me ditë. Oh, please, mos më vraj. Okej, këtë. Okej, që të e kiti. Ah! Au, Okej. jo, jo, po më vret, që E bën? di, po këtu ta... Qa është ajo? Kjo një pikë, një dëll. Dyllë. Merr frymë thellë dhe që të. Merr frymë. Merr frymë. Merr frymë. Jo, kam frikë. Ez, bre. frymë. Mos më shqipni ashtu pash zotin. Oh, Oh my god. e dëgjoj. Mbaroj? Bravo. Bravo, jo, ja theve dyllin. Ishte ajo. Au. Ti më vret më shumë me gishta. Po jo se e... Kur e ndjen. Po e ndjen. E. Okej. Qa ishte ajo? Ato e mo? Muskuli e mo. hequr, i kputur. Është i lehtë. Muskuli i hequr. I kputur, si thohet. Putur i... O është kreta unë. Paskapitur. Grazie. Qa bisede ke lëmë për që I be të, të dami atë, që ma më të me shtohë, kur je dau, kur si... Që është më këndin do? Po pse kujto E jetë? ishin. Jetu i dhënë Po llogari. le ma bo qenë këtë ma betë në dame që dame. Po, dhe si interesant që Ma betë koti, hazbin, po qenë që të do bën. sa sa s'ka që më mirë me që të... Mikrofoni. A më ky bërë të shpinën e ko. Bloko. Kur shpinë ma si hacker. E di hajde më masazh be. Që është? Do masazh. Ti ja që ka lëmë, Apo- që ka kalu me mua. Jo, vallai. Ja, din ky me ase, edhe ti i ki e ndjen. Edhe unë e e bon ndjen. herë. Edi, kujdes mikrofonin. Vallai vllai ma dhon jo më rrit në rrugën, e s'po di çka më thon tash. Jo, a diku në box, këtë ja bu një një tjetër, e ke po? Po. Në Po, box, ne në edhe konë, po, Kretja po njëri tjetrit. Eksakt. Na kanë pas trajnerin Brud, i, ka, i mneke qirat, i blloke Tani ki më kapi dritat. koka me këtë gjë në masazh. Apo ja bën edhe qafën. No, kër cazzo proprio shafa no. Ciao. Ka kërkat që prapë ja no. No, no, qafa no, kam frikë. Po Qa s'është frikë bëj vetën, qafë, ja. ta zej. S'është qafa e zemra. Është A tu, a di ne. çfarë çlirimi ta bën? No, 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 kam shumë frikë. U, të ngeli me qafë. Po nuk e drëlloj qafën, në veç Unë- një kështu. unë kështu. Nalt. Jo, unë kështu, qëre, që, a, a bëzën këtu. Po Në ti këtu e, vetëm vetëm ma shiko çka ka dhe mos ma bëj. po në kom nuk mundesh. Mos ma kput, veç më shif. Ani me zarë zidan. Jo, jo, se s'po tu. S'ka shanse lirë. E, ja kom bo një redion, se kom bo El Fatiha. Krak. Tani ndihem më kështu, gjuro. Jo, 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 jo. A, pse? Aha, me, me, e gjuro, me lëva gjuro i bje... Jo, jo. Aq, s'të bene jo, se ma këputi. Lundrim, të lutem Hapi kontrolloje sytë, Londrim. mikrofonin. Daj t'i bëj unë masazho. Ti e gur. Nuk të... Daj alce ti. Se do të çoj çik. Brut, të prekja shpinë. E ka gur. Ka bo, ka bo dhe Edi. Ha? E ka gur. Ti e ki bot, kë, Po se kam veç muskull, bro. E shef? Vër. jo bru, je kon kontrakt. Edhe i gjatë e ki shpinën pak kështu. Jo, me pak- unë jam mirë. Londrim Kunda me pak që Kom najt, keq. A mo shihet që e ki kontrakt. Qëtu, bro, dhe ka. Ala ka. Qëtu, ala ka, hajde, Po, bro. kupton Ti të ti. më mshu kështu. Hajde. Po e do ku e kupton ti që e Po, ka? e do të myt. E Amo ti krah. se u si për edhe tash do të Po mi ka Hajde, një brut. kërset prap, o ton. Një kërset. Pet. Që shef ti? Qëtu, që pret, preke, ama, ama kishtë? O, o, korrizi është ajo, e. E shkot ka o Po jetë. më qënë më Hajde. Një. Fatiha. A vash e do. E kërsiti. Ka ala. Qa qa do të dalë? Si si ngeli. I ngrej, bro. S'ka pa e shkreti. Një masazh. A mu më doket kjo e ka pej, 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 pu- e, pej, pu- e, pej punës që e ka, pëtën që punën, që punën e ke në stop, në komë që rreke, ku më ditë? Me me ditë jo. Ka plot faktura Ti që... sa druka. Me ditë sa punë ti kom bërë. Sa druka. A mo ky ka prej drum, shihet. A ke qa drum? Uj, veç për qef. Jo, për dru, kum që unë o doj. Veç për qef, para se me Sa i kish. ka që me bërë. A mo ti e bën kështu, kjo e bën kështu, kështu. Edhe herë. Jo, këto druni i madh, dhe unë e marrë hezë e mirë. Po, A ne kur t'janë, kur qanë ndru që plapën e artë këno. Ma marrë, ku, ku bo me ty, po unë e lëndrej me. Jo, me Edi të ta dorë për gojë. Ami, bro. Se e gjen veten. Edi, E ke para të kariket që palosin. E një Si herë- pallaqin, Një herë bro. bija pa ty pështu për mi, brut se nisha esh. Kujdes. A s'po në bjerë se komedje. Pa, mos fol tani. 15 kile. A të dhëm? Sikur me ty gjikja. A të pëlqen? Që bësha pinguin. Unë ja bësha gjyshit shumë. Pinguini këcen mi Ballkan. A, pasha zëtën. A ni si që është. Ma bëke shkurta. Një si bager. Që bager, jo, valak të kemi më shkurt. Bruti ka të fjalë. Shkurt e ka një më qa futë. dhe. Po të vret me jastek hiqe? Bravo. Mirë. Anë veç që ka poq, po del. Këtë s'kina Mare, dalin. që mrapa Oj, këtë krahun? je. Hajde. Ashtu. Që është e, që është mirë. Shi si u palos. Më thuj po të vrase, Po jo, se unë jam komplet gjithë peshën. ti veç vazhdo. Imagjino ato fizioterapisti që para shohin dojnë qa po bëjnë këto. Po sa katojnë veten. Tu dil diçka. Hajde se na thirrë, ne, ne investor na thirrë me hobë në Po, lokale. Ha, brut? Kur? Okej, ti jo i kështu, unë e kështu. Dhe tjetrës, opcioni i tretë. Ketë sa sa lënë. Dolim pak kështu në gjithë. Mes peshku. Me stil peshku. Oh shit. Ore, je gjallë. Oh, ku i këtë deka. Të të hapë kështu si tavolës. E du. To, Si pjedino. yes, yes. Koko. Edhe pak ma poshtë. Është i bythë. Shtypi, shtypi. Muskulo edhe kë. Jo, me këto shket. Kë. Po ti këshër ku hec, o ti shoki. Kush jam unë? Por dhe ti i pje di pshemër. Si pesha. Brut, hajde typi njerë? E jo, bro, dhe Ajde ti pje di një sekund. Që, që dolce, dolce ti ty. Jo, si... Au, okej. Shtrajo ti dolce, shtrajo. Hajde. Shtriu. Oku. Ju ndem. Të lutem kontrolloj mikrofonin. E ke shtyp. Edo. Jo, po duhet vish pak më lart që të mbahem unë. Lart, lart, lart. Më na bje kjo qa është kjo xham? A të vrasi do? Vip krahët poshtë. Po kjo kamera që kthehet tu, a dukem unë? No, vabbè, vi prego. Questo è stile massaggio. Mos qesh. Please. Po këto? Tiki, tiki, tiki. Të bëj jo me di. Tiki, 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 tiki. Basta. U lodha, ore.